Ju si familjar të Hoxhbërgjnisës, lavdi ju koft, që e keni pas, se keni pas gjyshe, stërgjyshe Hoxhbërgjnisën me djemë të vetë. Edhe ju si nipa e, daje, se bepa, shkajdi tina, lavdi ju koft. Unë jam për mleqari i mere kom menin, i biri se për mleqarit jam. Unë sot i kom 72 vjetë. Po, baba jam, sukurtisht e tash, i ka pas 96 vjetë. Po ka vdek më herët, rëmet i pas shpirti. E baba jam ka knu gjithmonë për qëtë familje, ka knu konën e Hoxhbërgjnisës me djemë vetë. E unë kur i kum bon 12 vjetë, kum shku me babë temi. Do të thëtë se 60 vjetë jam me familjen e Hoxhbërgjnisës edhe me moshkujt e Hoxhbërgjnisës. Si kum knurë me vllaznit me Osmanin, me Brahimin, Koqaferi, Smeti, Besiri, këtë familje, këtë vllaznia jonë, gjithmonë jënë konë me këtë familje. Edhe shumë familje tjera, sukur dhe Mahmetit, sukur familje tjera që jënë konë me emën, që kemi knu për ta, po thamë se këto familje i kanë zit edhe kontarë të rëpsët që të knujnë edhe të shpërdojnë lavdit të këtyne familjes. Edhe jem shumë krenar, shumë i gëzum, që i bona 72 vjetë me orë me folë për familje Hoxhbërgjnisës, shumë jem krenar. Edhe krenar në me babë të me vllaznit me, që e kanë përkrahë gjithmonë, edhe kanë delë gjak, do të thëtë se nështë aty të knu kongën e Hoxhbërgjnisës me djemë vetë, edhe të knu ata patriota, nështë edhe na kemi marrë një guxim, mi dalën mikut për para. Shumë të thashëm krenar, shumë më gëzum, që mërë dhe sapi më ardhë, me knu këto dhe me folë për Hoxhbërgjnisën, nështë e mi vogël me folë për ta për familjen e juj, po krenar në shumë. Edhe tash edhe jetoni këtu, është një kombëtar i ri, është një kombëtar i mirë, edhe do të thëtë i ka lind dhe këtinin, i ka lind, që është me thonë, në zemër i ka lind patriotizmi i juj, edhe na si e kemi, edhe tonat i përcjellë edhe kombëtorna, edhe që ata shka kemi knu na, për gjithë që ata shka kemi knu na, edhe jetoni i donë shpirt ato kongë, edhe këta me përderoj shumë, që nuk i lenë ato kongë me hu, i kënën, i ju e lavdi u koft, njefësha gjithmonë mirë për familjen e juj. Ju falenderoj shumë, që më keni shtu në sot mesin e juj. Falenderit shumë. Po e, nëse më leju hëpi vazilogët këtë, deshta me tregu pak në pika shkurta, se na thashë edhe ma herët, na njihu me zvetit, na qka jemi të fshatit Brezhnis, s'kim që e që gëmë njënit e kush jemi e te kimi, po sa për i përket opinion ma të gjonë, deshta mi prezentue, unë e ma i vogli, e kum pas huë që në babgjesh, që të mulla orën që të e kum pas babgjesh. Jo, që hajni të katunit të unë, muni me vërtetua ato, të vërtetë. Hajrizin e se vlon, Hajrizi, Mehmeti, Salira, me t'i po shpijeti, që i kalon Huxha. Po i kalon edhe Bedrushin edhe Hakim. Po të vllaznive të Huxha i ka pos vetë i shtati vlo. E ka pos Ferizin, Idrizi, Huxha, u konë Balirom, pjesë e Balirom është Ismeti këtu fokusu kamerën, Ismeti, Rahmeti po shpijeti ka kalon Adimin, është një gjatë, është Isaku, këtu prezent, është Ramadani, Balizunullah i kalon Sabitin e Gjavitin, Sabiti është e këtu, Gjaviti, jesi me familje, kalon në antar tjerë të familjes, për që jenë prezent këtu, Mija Idrizi kalon Gjemojlin, nuk kanë prezent këtu në, me vaj me 4 mutra ashtë pashtu, e nuk deshta me zgatë ma tepër,
këtë inqizim patu me bo, ku shukon Hoxh Vrazhnica. Edhe emni që ka pas Hoxh Vrazhnica, mos t'i ndërruar emna. E aty, ju falendrejt gjithë që keni marrë pjesë, që një orë fanes për juve, që keni gjithë ku, në emën familjes Hoxh Vrazhnicë. E këtu, mund me marrë fjallën është Sabiti, tash ma i vjetri këtu, e Smeti, familjes të Hoxhës. Dhe të tjerë t'jem pjesë marrë s'krejt, kësoj gjari këtu. E kemi Haqë Qazimin, Isazimin, e kemi Haqë Sulejmonin dhe këta njerëz vjetër, të shpitarë të kësoj gjarjes, dhe tjerë. Unë po përkundoj me këtë. Para boj kostonde. Shihoj, a jesh në? Qaj gi vlazni, qaj gi mirë, qaj mi do. Po ka përsejtë. Jo e një mjetë? No mirë, shida shime. Allah është i bo shërë falimderes, sa hapë të ndërruar. Hapë të ndërruar për rrës që i zilë, ato u gëzoshin. E bereqet zotë është për hajrë botë. Hajë pas falimderes. I vese mund i ka rikës, që në moshtë. Ha, që që? Neve, po flas pak, a neve në kam të vuë që ta burat fort pe i 31-shit kërë kona ajo që ka filluë, rahmet i pas pjeti, baba Hoxhi këmë thonë. Se jo maj men fort mirë. Pe i 31-shit që ka filluë, Hoxha ka vjen pe i Dumnice, i mama konë në Dumnice. Dumnica nuk o darë këtu. Ka je pe i Dumnice, Spasa, Bulatovici, do bleme që ka pas, ka vjen e qëtë një brazë, në 3 dorë. Ka vje Hoxha, dhe e hëtë, që ke bon, dhe të më kap hëtë prugu. Kjo është shumë e vërtet, zdy pejkardi dhe e hek frenin, edhe i bjen, Spasës. Ty bële preka e skuze me livrit, vjen Hoxha këtu e të vlaznit edhe Allohë qështu. Rahmet i pas pjeti mi gjajdrez, edhe Allohë i thët, na paske nga të ruave. Edhe Allohë i po. E tanej, fillën puna, Spasa, në shkollë, Korel. E ban lathë dhe Allohë qështu. Thët që thët, armja, thët ti thët din që me ba. Mahët një mledhje, babgjushi aty o konë, babgjushi adem, në të mledhje, po laf ajo, që ka me bo, me anartë ujtë, Hoxh Vrazhnicë, edhe thojnë, veç shkolla me marrë ujë aty, se tjetër kush nuk ma. A sot e kim bunojnë, bezon aty hala që është. Vjen babgjushi të shpija u kalëzat e vëllohi, dhe të në nalën që shpija. Babgjushi qohet edhe shkër e falë gjumonin ba i levë të qika. Edhe kërë për tjerë këne në thët, kur thët ma kesh thët një ka sirakon se qikash. Thët me shko. Pak shumë i ka në zonë shtërsh e mirë, natë me gjumons që jo falë, pak shumë i ka në zonë shërsh e mirë, sabahi ka qelë shërsh e mirë, Hoxha i hypë kallit e shkon në Dumnice, e konë imam atje, i drizi, Mijajdrez, Balidol, Zënullahi baba, qohën edhe hypin në kodëm, Migjes, Adem,
të me gjës, abet. Migje kanë pas atë a i veç i djallë edhe hypen në pullëm edhe me punu atë, spasa e merë armen edhe shkot të bunari, e gjonë Mixhaferiz, e zdjerë buren me mush edhe me marë. Kijet nuk ja qënë bali beqir, se ku është qatë jaj, qite, kijet nuk ja qënë, Mixhaferiz në gjitët, beqiri që ku baj vogli, 17 vjeç ka qenë atëre. Thët, beqirë thët s'mi vrune kijet, dhe të vëllohi dhe këma. S'pasa shkoneve burën. Thojnë që knatat për ty besem kanë knatat se është e vërtet, se na me nona e me migjallore që këna bova, nuk o konë grua aty me mush po Mixhaferiz. Edhe shkona edhe ja në gjerëvizme e zhjera. Mixhaferiz bali doll, baba e shohin pej kulmi, se këtu po është të shkutu. Bunari, po e drizë. Mirja. E shohin, ata i thët nga deri ujt shkallë. Balidol maj pari, këcene e bjen tokë drejtë vëdhë. Mixhaferiz, baba zëmëllohi, edhe dhejton, balidol shkan maj pari, a i armen edhe. Ola 2 hera, 3 hera, sa i bjen. Ta dhe që shkojnë ato plagon ko gjaran. Muhameti bashkëpjeti, baba këtë që ma ka kalzuar, tha nga priti, tha i dizi. Se i dizi maj ma se thët mos malë shane, edhe e këna shtim dhe. Ajta na i drejtohet Mixhaferiz. Mixhaferiz sa kisën dorë, edhe këta tijet bishka po, i drejtohet tina, edhe jaman në goj. Ky i bërtet, edhe ja shkret e i bje plumi këto, po vëllo e jetë këto në kom me ven, edhe ty benin nuk e nalë. Edhe jep sakicën edhe erzojnë e presin aty. Kthehen e morin balindol, i plagu më rënë. Ka e bjen, gjës dinë së bjen, thët Zënullah, qërë sa të rep. Thët Zënullah, thët me rekalin, thët e hypi, e dhejt, thët të hoxha. Thët edhe nashta një pusha, një diqka, që e ka ditë qa po bonë. Kur e bjen me në aty se nuk na jemi akon për qatë dullin. Hos sahatin të api, ta mere qitë sahat. E meri ka pas djali qitë. E të meri 2 fëmin, e të esë për të mjës. Se ka ditë qa bohën. Baba shkon për të mjës, ka shkon zatetet me shoqen e spasës Savetlin. Te kanë gjuhë mirë Savetlin. E zatetet të Zënullahët ku po shkon? Hajtë shkojët me dhe spasën, thët se ta vlumë gjumë, thët të bunarë. Dhe baba shkon e nej,
Kur në rrinë, që në kërë, babgjyshi del maj parë. Nevoj. Babgjyshi del maj pari, dhe të një kemi rathet mashkut mëre, pej dyrve, babgjyshin e rrasin. Valitor, parani plagu, mi gjaj drez, edhe ajt po vëllohi. Presin që në akord që, po duhen dikush, i drejtohen, Mihajla edhe Nikola i drejtohen des shtëpis. Kur afrohet aty, i bjen me arme e qelë derën, kur hin, Bari Beqir, ma i vogli, 17 vjeç, mas dere, dhe kum pasë edhe nëmën që aty me qëllat 2 fëmijë, e kom këtë familja të gjithë aty. Ashta që e ka shokde, i bërtet këtina. Edhe rrugë pak, edhe i bjen me cejë këtu, ngolë kështu. Edhe këtu më ka kaldu nuna, tha, e kom rije, tha, kur ka po, tha, që shtu tha dhe, e ka su sakicën e dektene Nikolës. Dekten qafë. Edhe rëzën me arme në dorë, e vërtet. Hin Mihajla i vlaj. Kështë ta si radio, edhe mundohet me ra alti në krye, Perënia, e ka rrujt Perënia, edhe i ka përcen tu, nuk e rrujt bashkë. E sakisë edhe atina, e rëzën. Qka bëhet këtu, zjarmin të nëmë t'jepin, tjerë qka e më kona kolla aty, që me një muë këtë fakt, hoxha del, i bim për masë edhe do dumnic, edhe dolin, me këqysh do qka po bëhet, do qysh po Nja 4-5 ka hruën atje se qa e shkina që e ka po babën që shkua nej, ajo i ka thonë rëziku pritet pe që konë. Se pe dumnice, se i ka po. Edhe qka bojnë aty, e kallin pushken me hoxhen a nej, me i njek ata. Edhe këta ngrehin të të në ngërë, qatë moment, të pëllohit, të ta si shkathet nuk me bërë. Ngrehin anena. Vasilia, e kini në gjoftë edhe jo Vasilin. Vasilia, mas tyna atje me i njek ata, janë nisi edhe me dalë, Bali Beqir, i plagum edhe i pak, edhe i trullum, e qojnë edhe ato. I jesin 2 gjenazetonat, blok gjyshi, migja, 2 cërnagërve, Mihajla opshtu me kalduë. Edhe esin drapt edhe drejt edhe për Bajlevë. Kur dalin në kundë Bajlevës, një gjajdrez i plagu më rënë, të që një shka, esni thot aty ju se unë edhe të pëjbje këtu trup, e po dalën në Besi, se stanica e Besi së kun aty, të të përlajmëraj. Një gjajdrezi plagu më, edhe shkon, e lajmërën atë qështu, të kanë familjen, të të në fillen ben. Pra, një 4-5 nisen për mas tyne edhe shkojnë të kënë Bajlevë. Edhe vëllohoj pojqesin aty pra pushke,
Balin Beqer, Mizen Ferez, mirë po do zoti, edhe më rrinë Xhanar, edhe i largojnë. Ka do bërë rafsh, i kanë marrë të nej, dënë me 4 kere, e që në kuve, e kanë qunë moshtarën, kanë zonë të në hoxha shkutën e kanë zonë aty, me qira një shpi, e kanë nejt, 2 vjeta, 3 kanë nejt atje, se këto bërë rafsh. Tana i marrin, Idrizin, Zënullohin, Beqirin, Feizin, i marrin edhe në bërë. Po shkua, Idrizi i plagua më ranë, hoxha shkon për mas, edhe hinë të mjeku. Edhe vëllohi po edhe i kapet ati se i hinë tuqi, për jam mytë. Atëra konë kohë, ne i mjeke, ne i diçka, edhe i vërtet e kapet me të, e morën të e shqujnë të mjeku e shnoshin e, të në bërë ka nejt. Hajt, së në gërët asnja. Qohet hoxha e shkon, të vëcëllë, po konë Sheri Voca, deputet atëre. Mitrovic. Por Mitrovic, edhe që vëtë shkën, thët, Sheri, thët, je morë, thët, asni, së nga gërë, thët, nuk në bërë. Tonë, thët, 4 në bërë. Thët, i shsosun krejt, i vëram po, edhe ata të vëram po, veç, thët, në bërë, thët, hoqë, thët, nuk kam qef, thët, mu sjell ka hone, thët, me të patë së nakër. Fjallë. Dhe thët, kur thët, mu s'kosha, thët, thët, vesh një, thët, ruje, thët, ditën, filen ditën e kalëzën. Thët, në Samadrejsh, thët, vjen, krali, thët, me majtë fjallin, thët, mush me jarën qatë jetër, thët, e unë, baba hoxh, e unë atit, edhe qohët e shkon në Sabadre, gjatë edhe, nuk i shkonarë basha i Zavenzi. Edhe drejtohet hoxha, tina mundohen me nalë aty, një pa i thëtë jo, e thëtë lëshone se ku me shave, thëtë lëshone, edhe shkone e repë qatë letër ndo e meraj për Beograd, qede këqyrë. Tënë e baba ka kalzue, tha, mash pak kohë me njëherë, tha 14 i kishin gjithë, së nga gërë, tha dhe i prunë në borë. 14. Dhe ja që derën edhe ishtinë. Tha lojë për një vend që aty, u qofa një pëhenet aty. Tha do shanë tha nga starë kuqë. Edhe pëhenet, tha, zvanë e shumë, tha, i morën e i qëtën në të tërë vend. Ta ne kanë nejt një kohë të shkurë, kanë nejt e i kanë qitë në sud, po nuk i kanë dënua as tonë, as ata. I shojnë 2 parë. Thët, hajtë një thotë, apet thët, kapën në një veti. I shojnë. Tonë të ne mas 2 vjetë që të ashtë, kthehen, e vinë këtu, e kësuin në venin, qohën popullata, të këmë njeme, ku e njës me shku me marë kerët, në podijev,
lone qerenide këtu, ta ty livru me konë dikush, ta i se ke kijet, ta i kushim ta, për hoxën për shkojnë me marë lonë, ta i se ke kijet edhe shkoj ke me marë dhe i mjellin më. Të ne ka listu 25 metra në konë shpijat, që i mojnë benune, që e në konë shpijat që i kanë marruë, edhe kanë rënua të nej, dhe në 50 e mishën, baba hoqë, të nej mi gjajteze, të nej baba, zënë Allahi, eren të nej baliram, mi gjaferize, edhe ato e mojnë me në shfort njëre, edhe të nej, kena kaluve, e nej, në qatë kohën, edhe që të të nej, unë e po përshoj pak. Edhe që të të nej, në 47-ën, hajt, bohën, se nga gorë uen, petar erdhen këtu, në 47-ën, migja edhe baba, i marrin pusht edhe dalin, Gjermani ku kanë rritën. Se nga gori që e ka vra babgjyshin, Andreja i Gjullës, a i opshtuar, ditë se ka gjithë kur gjë, baba tha net zhizh që shkova në Dumnic, e nuk mujta të edhe pak me, them ka me jetë zhizh ka jo, tha me vla dullëm, edhe i ka nëzonë, edhe 4 në kodër në Bajnovcit, edhe i kanë krye edhe ata i kanë, sot i kanë vërë edhe aty. Mirë po kur kthehen Gjermani, veç hupi. Gjermani shkon, baba të nej mas në Shqipnije, Anejen, Gjermanije, kur kthehet, i kapin të nej, edhe i qesin në burë, dytë, migjën e driz edhe baba. Në Mitrovic, ka nejt edhe ka 2-3 vjet atje, dhe nëj që po dalë një burë i fort, se shko për i bje, se li më vronqa, i ka qitëm në gjëz, e ku mije vetëm në tonë, ka thët, 7 dit e 7 net nuk kom fijet, dhe që e kom gjetë metodën qësh me i pështu këta. Edhe e gjonë metodën edhe i pështon, edhe në kontën e ka nuë tëtë, mi gjajdrizë e pope, o dojë, sët me kom me e punë, por zërë me pështu për asoj, e atëherë ka pas burat fërë, dhe i më bronqa. Konga, si kongë për Hoxh Brezhnicën dhe për familjen e Jujit, kresh Brezhnicës, se do të Brezhnicën më ta për një se 60 vjetë, e një mes familjes Hoxh Brezhnicës. Pa morë parasysh, këtu ka pas njerëzat, por gjithë more, nuk ka vetëm. Po konga si kongë nuk do të thëtë të nëshi vetëm për familjen e Jujit. Po ja thëtë për çdo punë besoj që ka pas Malazet. Do të thëtë se ashtu ja ka dhënë Serbia tokën, ja ka shkep tokën e Kosovës, Malazezve ja ka marrë tokat me tapi. Me qëllë. E ja ka që për shumë me dhe sot të gjithmonë ja, tradita. Do të thëtë se gajretin më të madhin, shko ka dushën e historie të një kapetin, që shdushën e ka luftu, shka luftu. Po thelbi, temeli i familjes Hoxh Brezhnicës është që i ka vra Malazez. Se ka pas Malazez në gjdo katon në për Kosovë. Ato do të thëtë që e shkepte për nahi në Brezhnicë pision 30 shpi. Nuk përmen qera ka pas katon në plët. Po do të thëtë gajretin më të mallin e ka bo familja e Hoxh Brezhnicës kundra Malazezve. Tani ato zjarët që kanë ndodhë për para, për masa, ato diçka tjetër, dokumentari, konga,
dokumentar kanga e shkeptë për kretë Kosovën. Fillon në Brezhnic edhe shkepët e për kretë Kosovën. Ajo shumë të më, unë thash edhe parës, e thëmë gjithë mërë, e thëmë terin vdekje, thashtë që 60 vjetër jam, edhe përse si më po tash, jam i lutë edhe Zotë, i bëj, qësh me thonë, e falenderoj edhe Zotën, si më hymër mu me orë që të familje me folë për këtë familje. Shumë jam kërdarë, shumë, po tonë veç Zotë e ka po ato morë me folëne, me folë shaka kënu baba, shaka kemi kënu na. Zëdime, ha? Edhe ju leftë, i meru në komend, ma i marë, Jashallu pak djallit i sëmë, në Qose sëmë të doktor Hazër fjallë shalë fjallë e të minuta e famëzi, qysh më mirë. po dëshirë më në folë që. Se i edhe lip, edhe i të khmarë si kësoj. Faleminderit. Unë më shumë si një gjithësësi sepse vi shpesh në të darkës jeme. Kjo në gjahë, tash i bën 85 vjetë kur ka ndodhë. Pikrisht me 6 shtator i mush 85 vjetë kur ka ndodhë në gjahë. Që ne njohim ngjarja e Hoxhë Brezhnicës. E kam dëgjuar për babës tim, profesor Hazër Shabës, disa herë. Duke thënë se janë përmend në perioda disa këngë. Po më të veçuarat kanë qenë kënga për Dem Ahmetin, për Ahmet Delin, edhe kënga e Hoxhë Brezhnicës. Këto 3 këngë sikur është gjithaj thelbi i mundshëm i rezistencës shqiptare në për nahije që e thatë ju, ose në për këtë Kosovër. Madje edhe simbolikisht, Ahmet Delia në Drenic, Dem Ahmeti në Mavriç, po, ajo pjesë, edhe Hoxhë Brezhnica pak si në mostemi është në qendër të Kosovës. Tash, në perspektivë, kur e merë dhe për këti kandi shikon në ngjarjet historike, është kogja e rëndësishme të kthehemi 2-3 elementeve që i gjejnë gjithandej, çdo vit, çdo ditë, çdo minutë. Edhe ato janë dhunti e njeriut. Me që kanë qenë dhunti edhe janë dhunti e njeriut, ato janë bëhen shkepën, bëhen dhunti të grupeve, sepse njeriu nuk mund bëj gjove pa shokun, pa mikun, pa dostin, pa kujshin, pa fqiun, pa dashamirin, pa familjen e gjerë. Prandaj dhe kalon në grupe. Këto janë besimi. Besimi është aftësi njerëzore që Zoti jep njeriu, po është sikur si diçka magjike që deporton pastaj, sepse pa besim nuk bëhet gjë. Besimtaria ose besimi që kanë pas të familje, që kanë rezistuar gjatë gjithë kohës së historisë sonë, ka qenë strumbullari asaj që me vetdijet plot pastaj kanë bërë veprime për ta mbrojtur qenien e vet, për ta mbrojtur familjen e vet, kombin fund. Pastaj është element shumë i rëndësishëm është durimi, edhe fetarisht shpjegohet, edhe shkencarisht shpjegohet që është dhunti, po ashtu aftësi njerëzore që e jep Perëndia te njeriu. Edhe durimi në kuptimin e përgjithshëm të fjalës. Jo vetëm një durim politik, po një durim njerëzor ku 3 minuta me mendua njeriu ma shumë, e me duru ma shumë, e jep zgjidhje problemit, jep zgjidhje çështjes, sepse vetë natyra njerëzore është e tillë. Dhe një element tjetër shumë i rëndësishëm është komunikimi. E përcolla me vëmendje dajen, e që unë këtë ngjarje e kam dëgjuar me 10 herë nga gjyshja ime, shahidja
nëna Hid që i kemi thanë ne, nëna e madhe ma di kemi thanë ne, e cila ka qenë nga 2 motrat, sepse 2 motra kanë qenë Shahidja dhe Aishja, ma e re, motra të 7 vëllezërve, ma i madhi, nga cilët ka qenë Daja Feriz, pastaj Daja Hajr, Daja Idris, Daja Dul, Daja Ram, Daja Zënëlla dhe Daja Idris. E ne, me që kemi dëgju shumë herë nga gjyqja këtë ngjarje, sepse ajo e kishte përjetuar me ashkun e zemrës, kishte prejkë në familjet saj, të vëllezërit e saj, të baba e saj, të cilët vritën atë ditë, babaja Demi dhe Daja Dul. Dhe element shumë i rëndësishëm, komunikimi që e thashun, disa herë e përmendi Daja Sapit, e shkoj, erdhi, Dumnica, pastaj Barileva, Besia, stacioni i atëhershëm i gjandarmëris, e tjere tjere. Dhe pa komunikim, as në perspektiv, as në retrospektiv, nuk kanë mund të bëhen gjëra. Pa një lidhje, pa një fjalë, pa një komunikim të shnosh, pa një komunikim të prapë kthehemi të besimi, me besim të plot, por edhe me elementin e durimit, i cili përbën një trekënç të qëndresës së shqiptarëve të këtyre anëve, sa i përket asaj pjesës së motivit, se pse u bë kjo qëndresë, është natyshme. Ne pavarësinë e Kosovës e kemi shpallur në vitin 2008. Luftën e kemi zhvilluar, luftën përfundimtare me të lavdishmen ushtërinë shqiptare të Kosovës, e kemi zhvilluar në vitin 1999, gjithandej Kosovë, luftë e cila mori me vete dëshmi dhe na la dëshmi me dëshmore heron, edhe po e përmend me emër Beqir Gashin, vllajën tuaj, Rahmet, Zoti bot shpirti e gjithë luftarët e Kosovës, gjithandej, e shqiptarisë, që i vunë kulm gjithë asaj qëndrese, edhe familjare, edhe grupore, edhe kombëtare përgjithsisht, pra i vunë kulm me luftën shqiptare në Kosovë, e cila e korre fitore me ndihmën alatëve, pa tjetër, me ndihmën të gjithë atyre që kishin qëllim humanitetin, solidaritetin, njerëzin, që ky popull të shpëtoj nga më e keqja, e që në hyrit të atyre ishin shtetë të cilat e atan kontributin më të madh që vazhdojnë të japin edhe sot konsolidimin e shtetit tonë dhe të hapësirave tona shqiptare gjithandej. Pra, qëndresa shqiptare ka vazhduar me vite, nuk është ase një vit, ase 2 vite, po me vite, decenje, dhe edhe një element për përmendur, që mos më shpëtoj pa përmendur, është kënga, bartja e mesazhit, komunikimi që e thashun, ajo e cila në Odë Burrave, kudo në Kosovë, ka bërë që të ngjall ditë për ditë shpresën se do të vinë ditë më të mira, sepse qëndresa që vazhdon, ajo sjell ditë të mira, dhe kënga e këngëtarëve të mëdhenj që ka pas Kosova, Dervish Shaqe, Sef Mleqani, Sali Bajrami, babai Sali Bajrami, Bajram Salih, nëse Sadiku, Bajram Sadiki atë Sadiku e tjerë, Reza Blasa. Reza Blasa, rapsodi, të cilët me këngën e tyre nuk ditën
kur të vend kufi me strojve shqiptare. Ata i pnuan Shqipnis, i pnuan Shqiptaris gjithande, rezistencës, dhe normalisht shumë këngë, unë për vete kam dëgjuar për kohën time vitet sa i kam, e ndërto ka qenë kënga më dashur që më ka lidhë familjarisht, edhe kënga e Hoxh Brezhnicës, të cilën me andje sot të ta dëgjoj edhe një herë prej jush. Falendesh.
jemi me dashu. Jem kanë pata tu e bërë, ma e lezet pora në vakane. Në thënë knotat në dur, I kështënë në kanë. Pushken kove galjan. Ova zongo e to dir pan yaman, ovi yen hoja chore na yoman. When jem te hojas dolem spagoj, E shakicat ai kan man. Ovi diniz hoja moj dodi na bar, ova te to mare ma yaman. Oj ka thonë ore javan, Ore t'kojro bajke ngusur bojan. Ova e tojro atir paj nguca manoar, ova vete do birche jema shepar. Oj me sakica oj rëh po bojnë, Dyja tre djekon oj kaljan. Oj dyva te te konoj kaljon, Oj shpilve to thyje kotane. Tyroj mi zot ma lezet shpakoj, Shkove shkini po kalquan po. Oj shkove shkina janë quege kohë, Oj shpil hoqës po t'javaret. Po cunga kella po ja fujnë, Zjemi shpia ja karvan. Oj diskull mjo hoper me tjetë, Oj njeri e hoqës po apet. O mo dash djallin e djep, Oj kunjot pojtet bana gajret. A triletit kena me u kollë, Musafir brëznis po qipar. O vatkine ka shtërmove, Sjohde ti mal serer zastuve. O valtin te humaja qën, Por Allahim me t'pas kandjan. O kura man men vallahi s'jëm ton, Ma lezve kryje u kellan. Te hoqës jem ja kum ljohan, Në qalni kova tu to pan. A shumë zanar po
më përboj Po e dojnë në djemë po më përshuj Robet e hoqe se këtoj shirma Robet e hoqe se këtoj shirkrej Thonë në djallës kënd jek dhe djemë O më e në zezda po e zonit e gjallë Veze dhe tila wow he krato jonë Baca i me kësi oj ma shkur në keni lëmë pak. Vallahi, të shkumni se kontari nuk është në rëndin e parë. Në rëndin e parë është historioni. Aje kullon krejtë. Kontari e manë ngjarjen. Se ngjarje nuk ka konë kontari, po si mas gojdhona, thurët edhe konë. Se nuk është me këton dëshmorët kombëtare aty, po që shi thonë tjerë, që ashtu edhe e përlatë. Nështë ka si duhet me këtë dokumentar pak ma i gjonë, është e mirë është të për të lidhët mirë. Nuk është e një mirë shumë. E tëni të shto sa dush, ushtore këmë një për babës teme, kemi kënua ma gjithmonë, edhe do të kënojnë edhe të rritë, kur së do të arrojnë. Në patëm që me vadit, ka pak sigur lule kure ka vadit, ka hera, dhe në vjetë ose me përseri, pak me fresku, pak kongët. Po, familjes për këtyne krejt shukve, e misë që të familjes që kanë marrë pjesë. Kështu e për juve, aty s'ko fjole, që keni marrë rrugë, me orë, e me nga hje shua dhe me nga knotë. Do të thëtë se anëmiku s'ka dëru, nuk edhe thëminë si ka kërsy. Që ka djegë edhe thëminë djebë. I ka do të me thonje, si mas menimi tem, i ka do të me thonje shumë të fortë e ka. Përgjësi e merë, jo vetëm për familjen e huaj, po me përgjësi shqiptare. Ato e provum. I papësit ndaj ka djegë thëminë, ndaj ka djegë thëminë. Që të më të ishtë? Vasi merë hajrë bosh, ti me këta shahira, se ka shumë bërë në gjarë në Vëzhdicës. Histori me gjatë këta jenë, ty në edhe 2 orë me janë zgatë komën, mirë, po ju e keni ratë për mbledhen kamën që shdojë, e keni ratë bashkë për venin, për rojtë Vëzhdicën, se në të vërtet Vëzhdica ka mujtë me ratë veç Krasniqja, Gashë, dikush, po e ka marë emnin e fshatit ka Vëzhdica. Se kunaj Dem Mavrisi, Ahmed Delija, këta që kanë marë emnin. E ti nashta nuk e nalë, veç me qitë kongën e hoqës, se këta kanë qenë një edhe të kongë tjera këtë. Ti edhe pak fresko edhe me qitë luftën e tonë, shkrishrin të orët, kur thonë të orët, thonë këtë qëti popë. Se mos të ishin këta burat që i kemi kjo figurë ma orët, asë një për njës kishu mujtë me atë kontributin që ka kene orët. Po gjithër jemi mësu për joda. Jemi mësu a frëmzimin e kemi morë prej juve si shahira. Historia nga ka mësu në shkollë, po nuk ka guzu me prej krejt. Po shahirin me kongën e vetë, e ka vonë ato që frëmzimin që sëtë na jemi të lirë dhe po kënujnë, se por kongën është Vëzhnicës. E azën betën, se me të gati e këtyre gjithë u dashë në lau pak si të mangume, pak si të rëngume.
Ka herë bile u dosh me thohe, asë në beta, Po, s'ma po, e kështu që tash, e nëm për i Zoti që na herë koha, me knu shteshëm, me najtë shteshëm, që gjithë ta bura, gjithë ta. Pas e merë, do voj pyetje se, jam pak lokalist. Me Alin kem muhabet masave. A bon vakia me ditë komën e ka drejtë Europit? Qetnikin që kanë zonë? Ka drejstrofë, Po, po dojë, po durar po ka distrofë. Vedi po, gjithmonë nga e dytë. E politika shkon që ma shkojë. On ka e bon,
po e kërdite. Berisha oj kanë thonë, po një hënë zore së nga kosh pashka. Ja bënë zore do berdaj, e të me litra kire më të hajë. Qete me litra kire më të hajë, ko 5 vjet ke dukojë si më ka.
Son me Unë 90 vjet I kom qëtas Brezhnis maj më të Bravo. Këtë 80 vjet e kënej komën e hëtë Brezhnis e liqë. E dhe kanë kënëmuja. Sa pu shka qitë për to, e sa s'ko. E qa të vupën brejnë baka qitë. Ka komator, kejt isterijat e Kosovës, komator të ka qitë se asë hëgjallort, asë hëqmjeti kërkush. Pe hëqmjeti, ndaj asë njo, veç komator. Mos me bakon komator, që 80 vjet, I sharru e komunistë. I dhe ta kesh një kush, aty dhe ne kishim një. Po këtaj kanë qinë, edhe vallohi, e fënë halë ku I kanë hujdis. Po s'kanë mujt me I qitë që shokon. Pasha gjëtit s'munit me qitë, kur që shokon krej. Po dhe I diku. Dhe I diku. Brezhnisën një here kanë shtinë plan me kollë krej. Po zotin, kur s'ka një dhe krej për një. Në 80 vjetë e pësurë në komën e hëtë në të një. Atë ka me netë me mullahorën, atë ka me netë. Të pritë të hyshmeti, që hyshmet sa duhet të tim, kushta përmeni të pritë që në murën, të pritën, tash me mori Mitrovicën, edhe s'po bozo kush. Po s'komatorë. Komatorë, po. I falë zëti ka erë do bura që ashtë të mërshën për anë mikun, I falë Allah. I falë çdo vjet, I falë. A, I komatorë? Po tash I kanë përzije, po I kanë qitë të qaldija. Unë e vollohë, shafë të jam Ju përshëndes gjithve, edhe unë e nga kjo familje, I ndigjua fjalimin e gjithve, po pak nuk kesh aqi knoqën, se thelbi kryesor I kësaj familje nuk o përmen. Edhe pse e kam shtijet plas para profesor Flamërshalës, me një me dim shok për shok, por qëllimi e asaj kohë, se në Brezhnis familja e parë, që ka ardhur para 500 vjetë ka qenë familja Hoxh Brezhnisës. Zymer Ahmati I pari tyne ka ardhur në Brezhnis. Unë do të shkoj sa ma shumë shkurt, se për me shku gatë, shkon shumë gatë, por nga kjo familje rrjedhin burrat më të fort kësaj këtij fshati. Hoxha me vllazni, po I thom 7 luaj. Dhe plani I Serbisë e Jugosllavisë për me sunuar gjithë territorin e Kosovës dhe fshatrat e Kosovës e pat edhe në Brezhnis. Për me shkel Brezhnisën, u dasht për me shkel familjen e Hoxh Brezhnisës pare. Për pa shkel familja e Hoxh Brezhnisës, nuk ka mujt me shkel familje tjera, rrethin tjetër. Kështu që qëllimi kryesor u konë që me I ranë krye. E për me ranë krye, u dasht me ranë familjes të Hoxhës. Edhe e ka bo planin, edhe aj plan, o bo plani, po nuk ju ka realizuar. Se një luft pa barabar. Kjo ka qenë lufte pa barabar. Pse sërt kanë qenë me arme, këta kanë qenë me sakisa, me kosa, me druna.
luftën e pa barabartë, familja Hoxhbreznicës ka triumfuar. Është rasti i parë që edhe gjykata jugoslave, edhe gjykata serbe nuk ka mujt me pru vendimet premet, sepse ta trimat burrat e Hoxhbreznicës nuk kanë dalë hëps, por kanë dalë fitues. Nëse i përmendet ato salla gjatë që kanë shkojnë këtë gjagat. Por do ta krahasojnë, bëjnë një krahasim. A me modhe ka qenë luftë e Hoxhbreznicës a Ahmet Delis, apo qysh e përmeni për ufat të Llapion, dhe Mahmeti. Po t'i morëm e t'i krahasojmë këto 3 raste. Asnjëna nuk ja bën nga të rastet të Hoxhbreznicës. Por politika e serbëve edhe politika komuniste që ka udhëhequr në Serbi edhe në Kosovë, e në këtë Jugoslavinë, familjen e Hoxhbreznicës nuk e ka përkrah, e ka lënë anash. Sot te Amerike vinë studenta, vinë turista, vinë shkollat, vinë studentë, nxënësat, shkojnë e vizitojnë përmendorën e Ahmet Delis. Kurse na nuk e dim as ku a vore i Hoxhbreznicës. Ne prej ashtim vore dhe që janë vore i vdekjes. Dhe këtu është një politikë. Edhe mas lufte, kishe ushtlirum, prap nuk e ka venin ku duhet me konë. Unë e kësha onë që aty duhet ndartohet përmendorja e Hoxhbreznicës. Të vinë nxënësat, të vinë studentat, të vinë turistat, e të dinë se kush ka qenë Hoxhbreznica. Prandaj që tu duhet të dinë. Hoxhbreznica, familja e Breznice, e Hoxhës, ka qenë trungu kryesor, rojt e tina. E ato roj duhet më zhvilluar, sa nuk po zhvilluar. Me një politikë në bëllë, na kemi mbjetë sot pa përmendore, kemi mbjetë pa rrethatore, po doshta aty në orë, ato busat në nolë, në me ditë edhe kush është ky burr si në rrim për para ati. Prandaj, nasta paket e Veç po insistojnë do të jenë fliqë atje se radio bali me qenë me folë dhe për me gjithë sot. Nëse do, 4-5 javë. Kush ka qenë, po profesori, po profesori, i nipit tonë, se konë, po vjekesh, po dëshirë po kanë ta për shvejt dëshirë, edhe po vazhdoj. Ne përmendëm pak më. Po, veç biografia e tina pak. Beqir Krasniqi, vllai i vogël i 7 vëllezërve të gjyshës sime. Se unë po përpiqem gjithë një piknisje ta marrë kështu edhe perspektivën nga vetvetja. Si një pash jam stër një pash i kësaj familje. Beqir Krasniqi ishte 17 vjeç në kohën e ngjarjes së familjes kur u bë rezistenca e Hoxhbreznicës. Pra 17 vjeç dhe ai, si që tha doja Shabit, e bëri rezistencën e vetë faktike, drejt për drejt ndaj serbo-malazez. Ai ishte medresant, i shkolluar, i cili pastaj vazhdoi shkollimin dhe arriti deri te pozita e mësuesit. Madje, mas luftës së dytë botërore, në shkollën e Brezhnicës, ishte mësues, edhe në kohën kur nipi i tij, babai Hazir Shale, ishte edhe profesor aty, mësues, siç i kanë thënë atë, edhe drejtar. Domethënë, bashkërisht dajeni në atë kohë kishin bërë përpjekje që t'i edukojnë gjenerata të reja. Natyrisht regjimi i asaj kohe nuk i lindte rahat, familjen e Hoxhbreznicës, asnjërin nga ta, madje edhe fshatin, edhe njerëzit të cilët kishin pasë lidhje edhe në kohën e ngjarjes me ta, emra të caktuar, të cilët ju i dini më mirë, Breznica. Pra, drejt për drejt edhe ndaj profesorit, ndaj arsimtarit mësuesit Beqir Krasniqi, i cili padyshim ai po vazhdonte që gjenerata të reja të edukante në frymen më kombëtare të mundshme të asaj kohe, me dijen e tij që kishte marrë, edhe si medresant pikpamje fetar, edhe më shumë me njohuritë e tij që kishte fituar si njeri i kombit. Dhe presioni po vazhdonte i regjimit,
që të mos e lërë pas njëherë, dhe në vitin 1956, në shpërngullet e mëdha shqiptarëve për në Turqi, ati ju dasht që të shpërngullet ati. Dhe të jetoj me 2 djemët e ti, me familjen e ti, me shoqen e ti, po ashtu, dhe të jetoj deri në vitin 1988. Unë pak e kam njohur drejt për drejt, sepse ka qenë ja 2 herë vitet 70-ta, kur unë isha fëmijë, dhe më kujtohet për fëtërimi për të, siç po e shihni në fotografinë atje. E atje është me vllajën Zenullahin dhe me 2 nipat, Hazirin dhe Beqirin, Argentin dhe babain. Por thuhet se i ka pas disa elemente, disa karakteristikë. Një, rënien e fort familjare, trungun e tij familjar, të cilin të gjithë këta vëllezër e kanë shpërfaqur her pas here, si të fort nga karakteri. E dyta, angazhimin e tij, punën e tij për të lexuar sa më shumë që të marrë dije, edhe po ashtu dijen e ka të shpërfaqur në secilën bodë që ka shkuar tek Kanel, përveç gjeneratat e breza që i ka rrit në atë kohë. Dhe e treta, këmbgulsin që ta vazhdoj rrugën e tij edhe në Turqi, që të punoj për shqiptarit, duke i mobilizuar shqiptarët atje, duke i organizuar atje, duke bërë takime me ta, sepse jo pak familjes që din ne, gjatë gjithë shekullit 20 janë shpërnguar në Turqi, madje thuhet, sipas librit të profesor doktor Rostem Borxhalës, diku shqiptarët kanë mbërri në 6 milion të jenë vetëm në Turqi. Natyrisht breza të caktuar kanë filluar të asimilohen në kuptimin e gjuhës, por ka ende rën trungu që gjuha shqipe flitet në disa treva të caktuara ku janë shqiptare, mu ashtu si që kanë folë gjuhën të partë e tyre, që nga Lapin, që nga Gollap, që nga Prishtina. Pra, duke pas përpara këtë numër të madh shqiptarëve, Beqir Krasniqi edhe atje vazhdoi veprimtarinë e tij kombëtare, duke u takuar me shqiptarët, duke ngjallur ndjenjen kombëtare në vazhdimsi, që të mos shuhet ajo që një ditë, siç kanë bërë shumë familje, janë kthyer nga atje, kanë ardhur. Personaliteti i tij ishte jashtëzakonisht i fuqishëm, dhe ashtu siç ishte fuqishme edhe familja hoq Brezhnicës me gjithë Brezhnicën, sepse në thash më herët, asnjë individi, asnjë familje nuk mund të bëjë vetë diçka, qoftë edhe në banë tjera, pa e pas ndihmën, pa e pas mirëkuptimin, edhe me të tjerët që sidomos me fëmijët e tyre, sidomos me kushërit, me familjes më të gjerë në vetë fshatin Brezhnicë. Faleminderit shumë. Bën me tash një fjallë. Kur ishte Beqiri, mësues në fshatin Brezhnicë, vjen një komision, atëherë kemi thonë inspektorë dhe dashnar, tash e thënë këshilltar, i vinë në orë. Dhe sot, mas 50 vjeta, 60 vjete, dhe më shumë vite, profesor, ja 70 vite, 85 nga gjaja. nuk harrohet, në tabel e shkruan një fjali, çdo gjë se harrojmë për me profesori, në fjali e shkruan çdo gjë e tepërt është e damshme me përjashtim të mësimit. Ka qenë çështu? E dijes. Do thot, mas 80 vjete, sot përdoret e njëjta fjali, që e ka shkruar në atë kohë. Çdo gjë e tepërt është e damshme me përjashtim të dijes. Kto e ka shkruar Beqiri. I la pak mungu profesori. Pos për atë Beqiri, e kanë larguar për shkak të dhunës nga Brezhnica, është larguar baba i profes Hazir Shala për shkaqe politike. Pas ti ka ardhur mësim dhënës në Brezhnicë Beqir Shala, migja i profesorit, i cili nuk ka mujt ma tepër se një mujt det me punu për shkaq të procesit atëherë shumë komunist. Dhe e më e rona që është, që nuk po përmend këtu, në atë kohë vritet edhe një familjari këtu, Isuf Beqiri.
Amo po përmend. Jusufi vritet në mënyrën tinzore, barbare, të cilën sot historia nuk e përmend. E këto duhet pak me përmend. Unë jam i autori asaj që të gjitha ti qesë edhe mos t'i harroj. Këre, unë po ta më shku pak, se më lezës mas asaj ngjarje se Beqiri në kam në përmenet shumë. Beqiri ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm që mos hynë mrenda në shtëpi, edhe me sakica ka prej kryetarin apo vllajën e kryetarit që i ka qenë sabit përmirëson. E ka prej edhe të vllajën, edhe nuk i ka lejuar malazes me jetë. Mu për atë shkak, thashë regjimi bën presion te këta, nuk i lën rahat. Po e një ndërkohë, ai mundohet mu hakmar ndaj tyre. Që Beqiri bën presion që në vitet 57, kur ka qenë në fuqi regjimi Rankovićit, bën presion që të largohet prej këtu ose të eliminohet, edhe ai detyrohet me shku edhe Jusufin që e vrasin në mënyrë tinzake që thaj. Pra kjo ka qenë ma hakmarrje malazesve. Pastaj edhe babën tem, një farforme është ka hakmarrje malazesve që bojnë në mënyrë që pra kështu për këngën e Hoxha Brezhnicës. Në qenë se këngëtarët e kanë kënuar në bazë të ndëgjuar dhe në bazë të mirë, po në këtë libër kanë shkruar një libër për ngjarjen e Hoxha Brezhnicës. Edhe është e shënuar edhe kënga për atyre shkrimtarëve. Është më origjinale, dhe ata që janë të interesuar mujnë me marrë, do thotë mujnë me fotokopiu me asi. Është shumë origjinale në bazë në ngjarjes së shkruar edhe kënga, dhe titulli është Kënga e Hoxha Brezhnicës. Edhe shpërfaqet ngjarja, edhe shpërfaqet do thotë edhe kënga. Me qenë se këta kanë qenë 7 vllazni, edhe babën e kanë pas Adimin që është vrarë në atë ngjarje, unë që e kam pas babgjysh. Këta kanë qenë vllazni që nuk ka pas që i ndonë. Që edhe dhona malazeze nuk ka pas mësime i ndohta me zveti, por njëri për tjetër kanë qëndrue, janë mundue, edhe kur njëherë se kanë shku njëri tjetër. Do thotë edhe në histori, këta duhet trajtohen si pandashëm. Hoxha me qenë se ka qenë hoxh, e ka pas atë respektin edhe në populatë edhe kësi, ka qenë i zoti i shtëpisë. Edhe pse nuk ka qenë më i vjetër. Këto se ka pas një vëlla më të vjetër Ferizin, po këta ka pas edhe miqen Ademi, mirë po këta kanë përcaktuar si heq familjes, edhe për ata dhe quhet familja Hoxha Brezhnicës. Edhe gjithë këta kushërit e mi që kanë njoft, i kanë thonë Baba Hoxh. Edhe pse kanë pas miq, po Baba Hoxh. Baba Hoxh, gjithë. Pra, kështu që faktikisht ai ka qenë prisi kësaj familje, Mulla Hoxha, edhe ashtu duhet ta njohë historia. E njojnë e këta burra që janë ma vjetër, të Brezhnicës, ka që ka nejtë me ta, edhe ka njoft, personalisht Hoxha Brezhnicës, unë se kom njoft, unë vetëm vona që i kom marrë prej halës time që ka qenë pjesëmarrë, se në atë ngjarje Ajshës. Pas ngjarjes apo ngjarjes? Kush? Me Hoxha Brezhnicën. Pas ngjarjes. Pas ngjarjes ka qenë, para ngjarjes që ka ndodhur. Ka vdekja, ja? Ka zotëri që ka vdekja. Shumë. E të shto ajo ka qenë Kretenishën. Me 6 stafëroni. Ne femore. Nëse i mija po ja po të utes po di. A ki ka në prof? A ki alo? Jo. Që ki alo vazhdo?
Kush tha për Hoxhën? Hoxha ka vdekur për 5 vite. Po, i ka thënë se unë e kom rinë pas të shtatë. Po vjeç ka vdekur. 5 vjeçën. 61 vjeçar. Peshotje. Edhe nuk e di sa u kuptu një elementi i veprimit Hoxhës. Peshotje. Po du me cekë edhe këto një veprimi i Hoxhës. Kur delq mu këtë këmoni që po duket këtu, është kalësi shtrijave të familjes Hoxhës. Në kali në varë edhe kur e shohin malazest, se dola një problem tjetër, kur e shohin malazest se dul Hoxha me bura Domnicës, është momenti kyç kur shpëtojnë familja Pezjari. Kur malazest të rriqen, edhe fillojnë luftën me Hoxhën në bura Domnicës, këtë pjesën ka, e ndërkohë familja të rriqen dhe shkujnë në barajlesë. Mos përsejtë këto. Po është moment se njerëzit mund t'i komentojnë sene që shenë për ngjarje, mas miri të regohen për atyre që kanë qenë prezent. Unë i kom marrë shënimet edhe i kanë qitë këtë libër, mu prej halës që ka qenë pjesëmarrëse në atë ngjarje. Edhe i kom marrë në kohën kër ka qenë e vendishme, ka qenë në kohën kër... Dhe ajo të folën e të shkru. Prandaj edhe këta shkrimtarë, këtu që kanë bo këtë libre, kanë shkru kamën në basë të ngjarjes. Unë e kash nëse ka dikush prej fshatare që e ka njohë të Hoxhën, mundet me thonë 2-3 fjallë në prish punë. Jo me Hoxhën. Po ka shef me Pas 7 vjetë, atëheri ku pas 7 vjetë. E moj men që jo konë dhe rogë, këtu s'ka pas të në shkolla kënë. Kur që s'ka pas shpi të heqë. Që tu konë dhe një gurë për shpia, të majdoni. Konë dhe një gurë edhe une dollën sakak. Kur dollën sakak, u zateta me babën e këtina. Nimonin. Ka me të po shpirti, sa qëka mrena sa se u bo nomi. Qa u bo bre, sa të une lashtë të dhejtë atje edhe i ka, sa të shkohi mrena se i kalën shpjet e Hoxhës. I kalën se shpjet e Hoxhës, edhe i ndarësat ata me sakica me aty në konë, sa i ndarësat se aty të shkohi se u shkuhe me atje të bunari, i ka djetë gëvat të kone, i ka shprazat të, edhe gruja sa një gruja sa, shkoj sa, e aty të aukone modhe, a vëkta nuk e disa, unë gjithë për pjetë shkoj më ka dhënë nëtë. Shumë sa aj, sa shkoj më ka dhënë nëtë, kur ka dhënë nëtë sa ta jenë dalë, po mirë për pushkën e pas ka të më shefë, se se kanë gjenë, e kanë morë sakica, sa duhen me sakica ta, edhe aj, dhe skolli, sa me alti, u branit kesa. Këta i pëshin e më gjimë, a ju branit ke, sa dhe i ka pablua, i ka plagu vëlloj, një dy posa, i ka plagu e, sa po ato vëlloj, sa e qërë sa ti që kanë rrë dhe kanë myko. Edhe i kësoshin, sa këto. Sa po shkoj mrena, unë i shkoj mrena, nuk ka ngota një kisore, pejtër në vëdite, pejtër që i fije, shkjetë që kanë ngota që i vjetë, të në gjithë për pjetë, klena, edhe kënarë të malë tënë, të ujtja Shabani shkonë Madar, ish pas amarët me 3 shumë, avlit mirë shumë, gjohë shumë, edhe jepin plakën. Në Shaban atë avlit e kodhë amarin vetë të grullë me këtë fije. Edhe të të manin atë në dhe që ti që shpet kanë bri, tha, gjanash pej atje vëqitërni. Edhe i kam shtuë, sa se i kështë planu ju në shpes aty, me i kohë ishtë. Hoxhën e ke njohë mirë, ke nejtë me ta. Me Hoxhëna? Po që shjo që s'ku nejtë me Hoxhën? Hoxha ka një mamë... Që ku ka hoshtë të kujnë prej, po ka pak karuar e dhe se të bëna. Në Domnicë, Hoxha, o i mamë më konë. E i boj këtë duhet që Hoxha me veti. Dhe e këtë në konë të foli që linë në të fetohet. Në të fetohet mulla Alija u konë të në shkollë, dhe e kënë. Edhe erë, mulla Hajra Rahmet i po shpjeti pej Domnicë. Të erë, iri aty, selam aleikum, valla e më konë që qëtë me që në pasë që shtu, këtë tonë. Edhe në nejtë që aty nuk ka të gotë një vërë, orë Radu Stepanovici, se më shtërë që ishë ndodhë, që ka punu, o aty, dë për danë,
Po halla ka dhe këtë qurë konë. Unë hoja tha, ja ti këko, tha. Për mu për që kërë, pa këto qërë tonë. Hadi, paraj kusha kuf. That's it.